Nisur nga fluksu i madh i qarkullimit të automjeteve në aksin rrugor Mamina Ziri Larzit përgjatë sezonit turistik, Policia Rrugore e Durrësit ka ndërmarrë një seri masash për parandalimin e aksidenteve dhe rritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Në një njoftim për mediat bëhet e ditur se në afërsi të fshatit Armath, përgjatë ditëve të fundjavës janë vendosur kone provizore plastike, të cilët janë fiksuar në asfalt të betonin e rrugës. Ndër të tjera, Policia Rrugore u bën thirrje qytetarëve që të mos ndalojnë në këtë zonë, pasi në të kundërt do të ndëshkohen sipas parashikimeve të kodit rrugor. Ndërkohë përgjatë fundjavës, sipas njoftimit të autoritetit rrugor shqiptar, do të pezullohen punimet riparuese në autostradën Durrës-Tiranë. Në këtë segment të rëndësishëm rrugor, për disa javësh tashmë kanë nisur punimet për rehabilitimin e plotë të pjesës nga Kashari deri në Durrës. Pak ditë më parë ka përfunduar rreshja me asfalt të njërës korsit të autostradës, ndërkohë që tani punimet janë përqendruar në drejtimin nga Durrësi në Tiranë. Aktualisht segmenti në të cilin janë duke kryer riparimet e nevojshme shtrihet nga Sukthi në Maminës, por me qëllim që të mos pengohet fluksi i qarkullimit pushuesve gjatë fundjavës, punimet do të pezullohen për të filluar përsëri të hënën. Njëkohësisht nisur nga rritja e fluksit, edhe në drejtim të Bregdetit të Gjirit të Larzit, si dhe nga fakti se rruga është vetëm me dy kalime, Policia Rrugore ka shtuar masa që të mos ndodhin aksidente. Nga ana tjetër, përgjatë rrugës do të ketë pranitë shtuar të uniformave blu me qëllim shmangjen e aksidenteve.